Përshëndetje të dashur shikues të Radio Televizionit Alpse, si çdo natë tjetër edhe sonte jemi në intervista speciale në Alpse. Sonte jemi me një njerëz special, me mësuesin Nuhi Mazreku, mësues në Kosovë dhe Suedi, babi një luftëtari të UÇK-s, aktivist dhe veprimtar i çështjeve kombëtare dhe humanist. Mirë se erdhe zotri Nuhi Mazreku. Mirëmbrëma, mirë se ju gjej, ju përshëndes dhe televizionit Alp SE, i dëshiroj punë të borë dhe sukses. Një televizori tjilë nga ka munguen, për arsye se gjanat që thuhen, regjistruhen dhe mbesin ose shkruhen, mbesin një dokument, do thot gjanat që nuk shkruhen, nuk regjistruhen, kërkun, ato në dalë nga dalë i hankua, kështu që falënderit për ftesën, suksese edhe punë të borë. Faleminderit ju që gjetët kohë dhe erdhët. Fillimisht po shkojmë si mësues në Kosovë. Sa vite punuat atje? Unë kam filluar në mësues me punu në Kosovë me 5 shtator të vitit 1974. Kam punuar dhej me 28 nëntor 1983. Ku me 28 nëntor jam bastis edhe jam arrestuar ka forcat e atëhershme policore. Dhe më tonë, jeni edhe i burgosur politik? Jam edhe i burgosur politik edhe i përndjekur politik. Edhe i largum nga procesim që mor, si njeri i papërshtatshëm, i redentist, nacionalist, se si i quishin ato termat në kohën e Jugoslavis. Pasi që jemi të kjo kohë, sa ishit i burgosur, sa kohë? E, kom qenë 90 dit i burgosur, burgën e unë kryen në Prizren edhe në Gjurakovës, mas 90 dite, në shkurt, në fund shkurt dhe unë kanë shu, mirë po prej kësaj ve për kunder vojtje, janë mundu, kanë desht me ma qujtë në ve për penola, se ka morën prej 3 vjetë dhe në 6 vjetë e burg, kështu që u duft, mas më ropë edhe një arë në burg, edhe me lëshu vendim, ju me dëshirë po. Si erë dhe në Suedi? Njëherë kom qenë në Gjermoni, një 2-3 javë, kom pas një shok timin që e kom njoft edhe nga Kosovë atje, edhe në Gjermoni i viteve 80 jemi takuan, tani është i ndjera, një vitiu, ka qenë këtu, edhe për mes ti, jo morë në Suedi. Cilat ishin e vështirësit dhe e curit si fillestar në Suedi? Po, si fillestar, si vend, gjdo vend tjetër, kur shkon njëri edhe pa ditë gjuën në një vend papor dhe atëherë, vështirësi ka pos mjafta, vështërsi ka posë mjaftë, njëherë me ordën, të një mu stabilizohen, edhe kuptuat, vështërsit matë mdoja ka qenë në gjuha. Sa pa të morë, me njëherë pa të në fillu për me një kurs gjuhës, edhe sa fillu më atë, do të rëgoj, fjallin tita, thash unë e i ka pëj titës atje, ku për njëhën titën tonë këtu, edhe më minëzis presë më romje, se në atë kohës kishë më mas fjallura, ku më romje për bashkoj për vesat kolegin të ndiri nëhe, i thamë nëhe për që shpën gjithë në titën këtu kretë, se tha, po së shka bashkojon tita, edhe e njësi me qesh, e jo të fatë qështu tita, dhe dohe thamë me shqyqum, a, thash, u bo. Si organizator i protestave, pare luftë, në vitën 1998-1999, kene qenë edhe një ndër organizatorët e protestave këtu? Po, në me qeshtet komptore, jemi morën, unë prej fillimit, kur ku morën, jemi morën, kom qenë rjedha, do me thonë, edhe pse ku morë tu, kom qenë rjedha, do të thotë, me Milaimin në Stokholm, me kamerilezin më vonë, ka ordhe një shok i Milaimit, do me thonë, kur për mes ti, jom njuftë, unë jemi dole ku morën, në Kopenhagen, Gjemal Durokin, Malme, një prej matë povre që i komnuja është edhe Ismail Ruguva, për shemull, ka orë pak ma për aneve, ka panu në Helsingborg për pora. Kështu që kontaktet dhe angazhimet e tona kanë qenë gjithë një, për atë së kemi mujtë për qeshtje komtore. Po, gjatë, përveç Halmstadit ka posë organizime shumë në doja, gjithë konë Malmen, Göteborg, në Stockholm, Skandinavinë dhe në Oslo, në Danimor, në për Evropë, më mos të Zvicër, Gjermoni, Belgjik, Hollandë. Mirë po gjatë shpërthimit luftës, kemi posë disa demonstrata
edhe në Halmstad, sidomos në pranverën e vitit 99. Sa ishin të vështira organizimet në atë? Organizimet kanë qenë, nuk kanë qenë të lehta, do të thotë se do të merresh leje, të komunikosh me shtetin suedez, të tregosh se në sigurinë do ta ta me bon, do të thonë se të jetosh me një vend të huaj, ku dihet se edhe nga Vimna, nga ish Jugoslavia ka pos popull mjaft sër këtu. Kështu që nuk janë kohë të lehta, mirë po janë bon, të gjitha janë bon, kështu që shfrytëzoj rastin, mi falenderoj të gjithë bashkëqytetarët, special të Halmstadit, që asnjëherë s'kan hezituar për asnjë aksion, mirë po sohari janë thirë, janë përgjigjë aksionet. Po këthemi edhe njëherë mbrapa në kohë, mësusin ju hi. Në kohën kur filluat punën si mësonës në Suedi, sa kohë pasi që kishitarë në Suedi filloj kjo punë? Fëmijët e mi kanë ardhur në nëntor të vitit 1984, në atë kohë kom pas 2 djemë në moshës shkollore. Edhe por sa kanë ardhur fëmijë, kom kontaktu me shkollën, ku jem shku në shkollë, me regjistrua, kom pas edhe një përkëthës aty, në gjungës shqipë suedisht dhe të të. Edhe pun pyth, tha, nuk i tha, dëshiron ti, tha, që fëmija tu me mësu gjungë shqipe, u meta kështu pa teksta, thash, edhe njëherë në të lukë dhe, fëmija të tha me mësu gjumë shqipe. Po që shumë, a thash a ka mundësia? Tha po. Po që shumë, thash, unë e vinë nga një veni imi atje që jem leje, jem rritë, gjithë shka unë shqiptore më huët, edhe vi 3.000 km në Suedi, edhe më lejuët me mësu fëmija me gjumë shqipe. Jo, tha po. Edhe më njerë këna bunë kërkesën, kështu që në janar 1985 ka fillu për herë të por shkulla shqipe në Halmstad. Ka qenë një mësuse, vojza ditar kërteshit, aja ka punu një vjetë e gjysë, më thonë, unë këmë fillu vetë me punu vitin 86, me gusht 86. Sa në zonë sa kishte gjithsej në atë ku? Në atë ku, shkulla Shqipe për herë të por në Halmstad ka fillu me dy në zonës, do më thonë, me dy fëmijë të mi, Gjeladinin tash të ndjerë edhe Arbenin, e une kur kom fillu, kom pos 6 në zonës. Po si ishte sistemi mësimit në gjuhën Shqipe në atë ko? Sistemi mësimit, formë shtetit suedez, ka qenë gjithë shka e lejume dhe regullume si mas plan programit të shtetit suedez, mirë po kemi pos vështërsi me tekste kryseshta, s'kemi pos tekstet me afshukshme. Për ndryshe, ka qenë një plus shumë i madhë. Në kohën kërë hapë shkolla Shqipe në Halmstad, kishtë edhe në qytetet tjera? Po, ka posë edhe në qytetet tjera, po, ka posë, si që, sa jo më në Dionis, kështë që ndikonit ka vite gjallëte 3, gjallëte 4, ashtë hapë shkolla por Shqipe këtu, me orden e fuqisë punëtore nga ishë Jugoslavia, që i kanë orë përmes entit të kadrimit, dhe kanë posë, ka posë edhe në Gëteburg, ka posë diso qendra këtu matë mdojë. A ishit të koordinuar ju si mësonës të gjuhës Shqipe nga gjitha vendet? Po, kemi bashkëpunu me disa mësus. Kemi bashkëpunu, për shemëll në Kosovë Rezbola, Indjeri ka qenë një adetarë në Gëteborg, ka posë edhe plët mësus atjerë në Malmë dhe Stokholm atje, kështu që, po, kemi posë një bashkëpunim edhe një takim. Literaturë ju që e kishtit për në zonësit në atë kohë, a ishte literaturë e njërit për gjithë shkollat në Suedi, ose për gjithë mësusit shqiptarë në Suedi, apo literaturë e veçantë? Nuk ka qenë literaturë, shka të thonë me veçantë, për gjithësi ka qenë literaturë e njërit, ndoshta ka ndryshu pak, po me ato tekste s'ka kemi me mungit, me misjel, ose prej Kosovës, ose prej Shqipërisë, do më thonë, tekste mësimure, do më thonë, kanë qenë literaturë shkollore mësimore, shka kemi mujtë mi sjellë, kështu. Tani, sa vite përbën që ju jeni mësonës i gjuhës Shqipe në Suedi? O, tani përbën, 86, tash vjena 2019, sa për bjen, 33 vite, a? 33 vite. 33 vite. 33 vite. Po e këthejmë edhe njëherë organizimeve të tua. Dhe njëndër organizime do të veqoja promovimin e librit të zotit Adem Demaci të ndjerë tani, libri vetëmëhimi.
Ju ishit edhe organizator për në Halmstad. A mund të shkëput një pjesë nga ai promovim? Po, a ishte më njerë mas i modhja dhe më dëmo që u liruën nga burgimi dhe posa doli, mas nga boj viti 91 ka qenë të një në Halmstad në promovimimin në libet e ti vetëmohimi, ha? Jo vishë në Halmstad, ka qenë edhe në Malmë, ka qenë edhe në Halmstad, edhe ka qenë edhe në Hyltebryg, një qytet ofër, kena qenë edhe në Göteborg, po në Halmstad e kemi organizuan, e kemi prit, në ka pru disa libra, një ka shpërndo, një ka nënshkru, ishtë një knasi e modhe, të takosh një njeri, unë s'kom posë rast më heret me takua, për herë pore këm taku në Halmstad, shtu që me najtë me një njeri që ka najtë 28 vite në përburga Jugoslave dhe ka kërgu të drejte në vetë, ishte një knasi shumë e modhe. Të më thonë, një njeri më karo me najtë një ku tërë ditën, ose tërë një mas ditën me ta, shtu që jënë djenjat pa përshkrujë. Si prind i një luftetarit të ushtrisë shqiptare kombëtare, ose të Kosovës, po edhe kombëtare mund të quajmë. Si jeni ndjerë në atë kohë, kur djali juaj u nisë nga Suedia për në luftë? Po, është e vërtit, Arbeni ka qenë pjesë marsë i luftës shqiptare të Kosovës, 2 vite prej marsit, 1998, e dhe iso ka përfundu lufta. Ne si familje, gjithmonë, vina mundu me dhonë kontributin, asë so kemi mujtë. Arbeni me vetë dëshire ka kryen u shëbimin u shtarak këtu në Suedi, me qëllim që një ditë, një qovë se Kosova thret, haj, ka vendosë qush heret që do t'i bashkan gjitën. Të më thonë, ka qenë ushtarë në atje, po mirë, po ka qenë ushtarë i përgaditur, se ka kry një shërbim ushtarak në Suedi, me qëllim që një dit qovë se ka nevoj vend lindja, vendi, të bashkan gjithet. Qa të thonë, jonë? Po është edhe një krenari, edhe një të përzine shumë, djenja shumë. Ju, vërtetë, jeni një prindimirë, nga që përveç që luftës, keni siel një qunë edhe për paqë. Do më thonë, djali juaj tjetër ishte kandidat për parlamentin e Suedis. Si shkuan angazhimet për deputet në parlamentin e Suedis? Po, Ardioni është djali tretë, është magjistri shkencave, është me partijin moderate, kanë konkuruan. Hera parë dhe s'ka qenë atë shumë e angazhun, ka qenë një vjetë në partijë, së më duket mu, nuk ka morë votat e mjaftushme, po tani është mjaft për në komunë, është në asamble komunale, dhe të thotë në Halmstad aty, po më duket që moderat e udheqin bashkë me këta tjertë kuvendin komunal në Halmstad, dhe në partijë vetën është mirë dhe ka avancuë dhe të avancaj shpresoj. Po këthejmë edhe njerë të mësime në gjuhën Shqipe, në Suedi. Do më thonë, sot mësohën të gjithë në zënsit me të njëjtën literatur, apo jo? Sot që ka jemi një punuj me plonë programet e Suedis, mësimit edhe indit shkollorë suedeza, mirë po kemi literaturë mjaft tani me krasu me vite më para. Kemi mjaft, kemi edhe literaturë që janë shtypë posë qërështë për mërgatën, për në fmitë tonë që i punojmë në diasporë, do të thotë kur ne që të thash fillu me 2 zonca, e sot jem dykon një atë 270 zonca. Vetëm në Halmstad? Vetëm në Halmstad, si vijojmë simin me 3 gullë të më thonë filluar edhe mesëm, jem 3 kolegë që i punojmë, kështu që është një numër mjaft i madhë në zënësve, kështu që është knatësi, unë alohen di vetën mirë me punu, edhe përsi jëmë në moshtë tani, mirë për prapë kom knatësi me punu, tani sosh vite shkunë, kom edhe ishë në zënësë me, tani që i kom kolega, ata punojnë në suedishtë, me klasë suedese, gjumë në ndryshme, mirë po është knatësi që në ishë në zënësë tani në cek i posë, tani ishë kolegë, për të vërtet është një knatësi kështë. Nota e lëndës së gjuhës Shqipe, a është
e Barazpesht me notat e lëndëve të tjera në Suedi. Po, po, nota e gjungës Shqipe është ka një cilësi, një rëndësit njajci me gjitha lëndë tjera, dhe të thotë, është e barabarta. Është e barabarta dhe në zëndësit tonë kanë një plus, se e mësojnë një lëndë më shumë, dhe kanë një gjungë më shumë, që janë ngritë pojenat, janë ngritë pojenat. Tane, po dalim në një temë krej tjetër. Po? Për të njoftuar komunitetin shqiptar në Suedi, do më thënë qendra e kulturës së Kosovës, për herë të parë u hapë në objektet e tua. Po, po, është vërtet, ai vendi lokali është pronë e familjes, të, do më thënë, ai lokal kur është maru, është maru për një destinacion tjetër, mirë po, kanë orë disa herë, fatë Ministrisë Diasporës, e kanë këshyrë lokalcionin në vendin sënë, kanë kërkuar dhe i me morë veshku, në këmë thonë, unë e adaptoj, edhe e bëj në kushte suedeze, qysh kërkuat, qysh kërkon ligji suedez, për që kur unë fakturi njeri me nejtë me një vend, e din të i bashkim që ka shumë kërkesa. Edhe ashtu u murë në vesh një kontrat për 5 vjetë. Edhe këmë po një investim bukur të madhë. Sa vite qëndroj qendra kulturës Kosovës në objektet e tua në Halmstad? Po, ka qëndru 2 vjetë e gjysë, 2 vjetë e 4-5 muaj. Mirë po ti sa po the që kontrata ishte 5 vjeqare? Po, kontrata ka qenë 5 vjeqare. Dhe që fa ndodhi? Po, që ka ndodhi e heqen aty, thanë, nuk e di e heqen, kështu që e qunë malmë, pse tek nuk e di, por... Në më thënë me i fjallë, u thy kontrata? U thy kontrata dhe... Dhe kush e mori përgjësinë e thymjes e kontratës? Jo, për na vjen keqë, si duhet mu hjek, duhet mu qunë malmë, nuk e di, unë i kom pa ditë në gjëqë mirë, po nuk kom desh me shku të tejnë fond, ose mi qunë kronofugë, dhe në tashtu vendas të edin që ka është kronofugë, dhe kom punu për një vend timin tonë këtë jetën, edhe në mas mëromi, dalë në gjëqë, e ta fitoj gjyqët për shemë, se e kishë na fitu në dështëta, dështëta dhe e kishë na hu, edhe të thujnë që e boni për para, kështu që e kom lonë. Edhe ju këmë thonë prezencë të shumë zërtarëve atje, edhe ministrit edhe këtjerve, ju më gjendë edhe në qovë se do një dhe ja foli objektin me tukë me krejtë, të më thonë, së është të këmë ditë na ju. Ju këmë thonë, që do një ja foli. Dhe më thonë, edhe kjo oferte ju, ja? Po. Po edhe tërheqja nga gjukata të regon një humanitë? E këmë tërheqë nga gjukata, po e këmë tërheqë. Edhe ju këmë thonë, e keni papore. Doshin me shfrytzu e keni palek, për 2 vjetë qëronë. Qëndrojnë gjërat e Ministrisë e Diasporës akoma në lokalet e tuatë? Të gjitha gjërat jonë ende aty, tër inventori është ende në lokal. Dhe keni në i marveshje që të largohet a inventara, po të rikthejet qëndra në lokalet e me pashme? As nuk o marveshje me ta, as nuk kanë, as nuk janë interesu fare, e... Ashtu kanë bitë. Po tani, cili është roli i ati lokacioni, ati lokali, me gjithat inventarë që është atë? Nuk ka kur farë roli, tani, nuk ka kur farë roli, ajo është ashtu, vetë një mënyrë është nga një herë huazoj, kështu, për ahenjë e familjarë, kështu, për ndryshë është gjithë inventari shka është aty, është i taksa paguzve të Kosovës. Qka kishe me thënë për fund atë që ndoshta ne kemi haruar, sepse për të folë për jetën dhe vepër në Nuhi Mazrekut, unë jam i sigur që do na duhet kohë e kohë, me orë të tëra. Po, qëfar ti do të kishe vequ për pjesën e jetës tënde? Pa, je pjesa jetës. Kur më ndonë 30 vjetë për pora duken shumë, po kur më ndonë 30 vjetë mropa, kalojnë shumë. Shumë shpeta, kështu që unë e kishna një lutje të populli jemë, të rinja jemë, si të mos e këti vendet këtu që ta shfrytëzojnë te në momentin e fundit për të fituar dije, veç me dije, pa dije nuk shkuat askan. Mirë po, shqiptarët në Suedi, po që rështu në fulli për qytetin tema,
Halmstadin janë të mirë, janë shumë nivel të lartë. Do të thonë, kjo është një arritje më e madhe për të ne. Kështu që jeta shkon, puna ka me mujtë me lonë një shaj, sa do të vogël, është mirë. Cili ishte mesazhi i shikuesve të radio-televizionit të ALBSE në Suedi, televizionit të vetëm shqiptar? Po, si që që ka dhe në fillim se televizionit vetëm shqiptar ALBSE në Suedi, është një prej gjera më të mira që mund të ndodhë edhe i ka ndodhë po komunitetit tërë në shqiptar të në Suedi, se gjithë shka që ka bëhet, inqizohet, dokumentohet edhe ruhet. Do më thonë, kjo është, nashta na para 30 vjetë e kemi bo një punë shumë mirë, shumë modë, së është filmu, së është regjistru, së është, në më thonë, ndalë nga dalë, edhe në qovë se nuk shkruhet, ndalë nga dalë, zhdukët me kohën, a? Mi po gjerat që shkruhen, gjerat që inqizohen, gjerat mbesin, sot e 100 vjetë, 200 vjetë, në më thonë, të përgëzoj për këtë hapë, vëqë, suksesin. Suni, falendje që ishe? Falënderit për ju, është nderuar. Pra të dashur shikues, këtu po ndajmë me ju. Falënderit që na ndoqët, natën e mirë.